Malësia e kurbinit prej vitesh është diskriminuar sa i përket infrastrukturës, duke bërë që banorët të largohen e të praktisin atë. Pavarësisht kësaj, kjo nuk ka penguar banorët e zonës që kanë punuar në emigrim të tjerë, që kursimet e tyre t'i finalizojnë në investime që duhet i kishte bërë vetë shteti. Pas hapjes së rrugës, banorët kanë nisur për ndërtimin e sistemit vaditës, ku aktualisht punohet në ngritjen e një argjinature në porojnë e fshatit me qëllim mundësimin e vaditjes në një pjesë të tokave. Banorët janë shprehur qartë se do të bojkotojnë zgjedhjet. Ta kam hapur një rrugë që të kenë mundësi të shkojnë përsëri atje tek shtëpia e tyre. Në një terren shumë të vështirë. Terreni ka qenë shumë i vështirë, ne mund ta shohim edhe terrenin e të ardhmen. Si arritët ta përfundoni? Është një mundim me makinerinë, me punëtorët e mirë të arritur që të bëjë një punë të tillë. Unë nuk më fare në fushatat elektorale. Unë e quaj si detyrë, si një emigrant, e quaj si një detyrë që fushatin tim të investoj. Unë vetë kam hapë këtë rrugë. Me mjete të filimit. Dikur si lëvizë shdo? Me mushka, me gomar, me mjete... Këto është nëse ka qenë dikur fushatin më përpara, këtu, kjo pjesë të. Këshu flitet. Qenë një fushat shumë i malë këtu, në kohën e përpashme. Tani këju këthe tradizë, hapi rrugën, i shërben banorëve. Pa tjetër. Fatkeqësisht duhet thënë, fatkeqësisht sepse ka 27 vite që vazhdimisht kërkohet dhe premtohet fushata elektorale që do ketë rrugë, do zhvillohet, do ketë zhvillim. Absolutisht kanë vetëm një punë premtime dhe boshe. Gjatë kësaj fushate asnjë politikan nuk ka shkuar për të kërkuar votën e banorëve të kësaj zone.